Të nëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryesia e Kuvendit mbajti sot mbledhje duke përcaktuar të enjtën ditën kur do të hapen punimet e sesionit vjeshtor. Pas mbledhjes në deklarim për medje, kryetari i Kuvendit Glauko Njufca hodhi akuzën ndaj ndërkombëtarëve për një anshmëri në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. A i kërkoj nga ta që të përcaktohen se qëfar duan, duke shtuar se palët në proces nuk janë trajtuar të barabarta. Për më tepër, krye kuvendari u shpreh se dialogu ndodhet në qorë sokak dhe se për të mbëritur në këtë gjendje, më së shumti ka kontribuar Serbia me veprimet e saj. Ndër të tjera, Konjufca tha se ndërkombëtarët ishin shumë të rezervuar se i përket të ndarjes dhe shpalosjes së hetimeve edhe për sulmin terrorist në Banjsk, ndonë se sqaroj se janë vendet antare të NATO-s ato që i kanë kryer hetimet. Përveç kësaj, a i shprehu bindjen se Kosova nuk do të përjashtohet nga procesi i Berlinit. Ne sa po të arrim muajnë 10 orën kësë drej që dhe të kemi hyrë në fushatë zgjedhore dhe do të kemi zgjedhjet e reja në Republikën e Kosovës, që do të jetë një situatë krejtë e reja në vitin 2025. Përsa i përket këtyre 3-4 muajve që kanë betër, në këtë vit unë nuk presë ndë një ndryshim substancial. Asta pytin që u bë më herë për dialogun e Bruxellit, për takimin, për një takim të mundshëm në kuadrë të procesit të dialogut, as këto të gjithat që kanë dëbëjnë me veprimet edhe masat e Republikës Kosovës dhe vendosur nga ona e qeveris, përshirë edhe këta për cilin të bëtë pyte jo, se e përket qarkullimit të modrave në drejtim të Kosovës. Pas mbledhjes së kryesisë para medjeve, u deklaruan edhe shefat e grupeve parlamentare të partive opozitare. Abelard Tahiri nga Partia Demokratike e Kosovës kritikoi qeverinë për sjellje jo korrekte në bashkëpunim me aleatët e Kosovës. Arben Gashi nga Lidhja Demokratike e Kosovës deklaroi se qeveria drejtuar nga kryeministri Kurti mund të konsiderohet si më e dobta në historinë e vendit. Ndërsa Besnik Tahiri nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës u shpreh se që nga shpallja e pavarësisë, Kosova nuk ka qenë asnjëherë më e dobët se sa është tani. Sjellja jonë, ju e dunë, ju e denë, ju e drejtë, në raport me edhe me interesat tona kombëtare si shtetë, po edhe me bashkëpunimin tonë me aleatët në këtë rast në veçantim e Shtetit Bashkuarit Amerikës, Bashkimin Evropian, dhe gjatë soj periude nuk ka qenë korrekte dhe kemi orë deri në pikën, pra si shtonë dhe diplomatë amerikanë të nëzirën Serbinë, si kur është në onë në dunë, që fatkecisht pra në gjithë tjilë nuk është imaginuar që do të ndodhë ndë njëherë. Dhe sot, Kosova, si rezultati kësaj qeverisje, gjendet në një situatë të sankcioneve ndërkombëtare dhe me një qeveri e cila asë nuk e ka idejnë e qeverisjes. Qeverisja tyre bazohet mbi idejt e populizmit dhe jo mbi idejt e qeverisjes efektive dhe demokratike. Shteti ynë më i ri, Kosova, me qeverisjen 4-veçare të kryeministrit Kurti, ka pësu një dobësim serios në rrafshin e brendshëm, si dhe në rrafshin e jashtëm. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, më falni, njoftoi se janë konfirmuar 4 raste të personave të infektuar me virusin ethet e nilit perëndimor në Kosovë. Një rast është konfirmuar të një banor në fushë Kosovë, rasti tjetër të një qytetar në fshatin Bardhi Madh të kësaj komune, një në Prizren dhe i katërti në fshatin Ruft të vjetër të komunës Lipjanit. Komuna e Prishtinës ka njoftuar qytetarët se Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka paralajmëruar se sot do të ketë rreshje shiu me intensitet të lartë, era të forta e shkarkime rrufesh. Komuna u bën thirrje qytetarëve të kenë kujdes të shtuar duke i pasur parasysh këto kushte meteorologjike. Në rast nevoje, qytetarët mund të telefonojnë në qendrën operative emergjente të kryeqytetit në numra që mund t'i shihni poshtë në ekran. Policia në rajonin e Prishtinës njoftoi se javën e kaluar ka realizuar 161 urdhëresa të gjykatës. Gjatë kësaj periude, policia sqaroi se janë sekuestruar gjithashtu edhe 11 armë zjarri dhe 99 thika. Njëkohësisht janë shqiptuar 4723 gjoba për lloje të ndryshme të kundërvajtjeve dhe shkeljeve të kodit rrugor.
Ministri i Mbrojtjes Ejup Macedonci publikoi detaje për hapjen zyrtare të konkursit për të rinjtë që duan të bëhen pjesë e forcës së sigurisë së Kosovës. Ministri deklaroi se ushtria e Kosovës do t'i pranojë 300 pjesëtar të rinj. Ata që duan të aplikojnë formularin mund ta gjejnë në faqen e internetit të Ministrisë së Mbrojtjes. Prokuroria themelore në Prizren gjatë muajit gusht ngriti 187 akt akuza kundër 244 personave për raste të ndryshme penale. Në departamentin e krimeve të rënda janë ngritur 6 akt akuza kundër 6 personave. Departamenti i përgjithshëm i kësaj prokurorie gjatë muajit të kaluar ngriti edhe 170 akt akuza kundër 222 personave për vepra të ndryshme penale. Prokuroria themelore në Prizren ngriti akt akuzë ndaj shtetasit me inicialet M.S. i përkatësisë etnike turke. I njëjti dyshohet se ka kryer veprat penale, falsifikimi i dokumentit zyrtar dhe hyrje pa autorizuar kompjuterike. Dyshohet se si zyrtari gjendjes civile në komunën e Mamushës, duke lëshuar ekstrakte të lindjes, u ka mundësuar 124 personave që ta fitojnë shtetësinë e Kosovës në mënyrë të paligjshme. Sot në Prishtinë filloi java e albanologjisë, në të cilën edhe si vjet priten prurje të reja shkencore nga fusha e gjuhës, letërsisë, historisë si dhe etnologjisë. Në këtë edicion, 15 me radhë me punimet e tyre, në 5 sesione do të paraqiten 92 studiues. Në hapjen e saj mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti. Ai tha se albanologjia ka lindur si një dije aktive luftarake e lidhur ngushtë me vetëdijen kombëtare që luftoi për të drejtat e shqiptarëve në Ballkan. Ne jemi dëshmitarë së Akademisë dhe Institutës Shkencore në Jugosllavi për punuan tezat e gjenocidit kundër shqiptarëve. Prandaj katedrave të gjuhës, etnologjisë dhe historisë shqiptare në Tiranë dhe Prishtinë ju desh që me gjuhën e shkencës të argumentonin se shqiptarët nuk ishin të vonshëm në Ballkan, se populli shqiptar kishte historinë e tij krahas popujve të tjerë të Ballkanit dhe se kultura shqiptare ishte po aq e veçantë sa dhe kulturat e popujve të tjerë në Ballkan e në kontinentin ton evropian. Gjithsesi ne jemi krenar që plejada e albanologëve shqiptar, duke filluar me Kristoforidhin e deri me Selman Rizën, Eçrem Çabejnë, Idriza Jetin, Stavros Skëndin, Anton Berishën, Alex Budën, Anton Qetën, Shaban Demirajn e të tjerë, nuk ka pasur një qasje përçmuese apo denigruese ndaj kulturave dhe historive të popujve fqinjë të shqiptarëve. Arsimi në Kosovë po përballet me krizë të vazhdueshme e cila po reflektohet në rezultatet e nxënësve. Kështu thuhet në hulumtimin Arsimi në rënje të lirë të prezantuar nga koalicioni OEÇ-ve për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë, KOMF, që nxori të dhëna shqetësuese të gjendjes në teren të arsimit në Kosovë. Duke pas parasysh dhe rezultatet e fundit sa i përket kalueshmërisë ulët në testin e arritshmërisë, këtë vit ishte vetëm 52.1%, përderisa raporti monitorues i KOMF-it në kartën e vlerësimit për vitin 2022 e vlerëson punën e institucioneve arsimore në Kosovë me 2.5, një shkallë e vlerësimit që është prej 1 deri në 5. Po ashtu, këtë vit, karta e vlerësimit vazhdon për fushën e arsimit dhe fusha tjera që do të prezentohen dhe shpresojmë shumë që do të ketë një lëvizje dhe një përmisim të mirë. Për më tepër, programe për vlerësim ndërkombëtar të nxënësve PISA e rendit Kosovën në vendin e 76 nga 80 shtete, duke të reguar një nivel të ulët të cilësisë në arsim. Vazhdojnë të kemi shumë shkolla në Kosovë të cilët nuk kanë qasje të mirëfillt, sidomos për fëmijët me aftësi të kufizuara. Nga 1.994 shkolla në Kosovë që janë vetëm 609 prej tyre kanë qasje adekuate për fëmijët me aftësi të kufizuara, sepse kur flasim për qasje nuk mjafton të kemi vetëm një pjerrin ku fëmijët mund të kenë qasje në shkollë, por duhet të kenë qasje në komplet shkollën, do më thënë ambjentet e shkollës, si që në salat edukatës fizike, laboratorët e ndryshme, toaletet e cilat duhet jenë përshtatshme për nevojat e tyre e tjera. Gjashtë të mbodhjet të vrarë dhe tjetrat të tjerë të plagosur nga surmet ajrore izraelite mbi caqët ushtarake siriane. Mes të vrarëve, raportohet edhe për civil.
Izraeli ka kryer një sulm tjetër ajror në Siri, duke shkaktuar të paktën 16 viktima dhe 36 të plagosur, raportojnë mediat shtetërore siriane. Sulmi ka ndodhur në zonën Majsiaf, në provincën Hama, ku goditen disa objekte ushtarake. Mes të vdekurve ka ushtar dhe civil, ndërsa disa prej të plagosurve raportohet të jenë në gjendje kritike. Sipas një grupi monitorues britanik, një ndër objektivat ishte një qendër kërkimore që dyshohet se merret me prodhimin e armeve kimike. Izraeli nuk e ka drejt për drejt ushtara kundër Izraelit. A lëshoj 300 raketa dhe dron, ndonë se pëthuaj se të gjitha u rëzuan nga forcat izraelite dhe të udhequra nga Sheba. Tajfuni Jagi ka lënë dhjetra të vdekur në Vietnam, si dhe ka goditur zhëndi infrastrukturën në zonën më industriale të vendit. Tajfuni Jagi, stuhia më e fuqishme e Azis këtë vit, la dhjetra të vdekur në Vietnamin verior dhe dëme të konsiderueshme ndërsa u përplas drejt perëndimit, sipas vlerësimeve paraprake të qeverisë të hënën, kurse agjencia e motit paralajmëroi për më shumë përmbytje dhe rrëshqitje dhe jo. 35 persona kanë vdekur dhe 24 janë zhdukur kryesisht për shkak të rrëshqitjeve të dhëut dhe përmbytjeve të shkaktuara nga tajfuni, njofton agjencia e menaxhimit të fatkeqësive të Vietnamit. Tajfuni arriti në tokë të shtunën në bregun verilindor të Vietnamit, që është një zonë industriale, ndërsa u reduktuar në një depresion tropikal, sipas vlerësimeve nga agjencia meteorologjike. A ndërpreju energjinë për miliona familje dhe kompani, përmbyti autostradat, ndërpreju rrjetet e telekomunikacionit, rrëzoi një urë dhe mijëra pemë, ndërsa ndaloi aktivitetin ekonomik në shumë qendra industriale. Menaxherët dhe punëtorët në parqet industriale dhe fabrikat në Haiphong, një qytet bregdetar prej 2 milion banorësh, thanë të hënën se nuk kishin energji elektrike dhe po përpiqeshin të shpëtonin pajisjet nga shiu në impjante. Mbi 20 persona kanë humbur jetën gjatë një bombardimi në një treg të Sudanit. Dhjetra të tjerë kanë vetur të plagosur, ndërsa duna civile atje nuk po ndalet. Mbi 20 të vdekur dhe më shumë se 70 të plagosur gjatë bombardimit të një tregu të mbi populluar në juglindje të Sudanit. Sipas mjekëve në vend, sulmi u krye nga forcat paramilitare të forcave së mbështetjes së shpejtë. Gjarja u cilësua si një masakër ndaj popullatës civile. Sulmi ndodhi në një moment kur situata në Sudan është kritike dhe një ditë pasi ushtria sudaneze hodhi poshtë një propozim të OKB-s për dërgimin e një force ndërkombëtare për mbrojtje të popullatës. Që nga shpërthimi i luftës civile në prill të vitit e kaluar, mijëra persona kanë humbur jetën dhe mbi 10 milion janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre, kështu duke i hapur rrugë një krize të thellë humanitare. Pavarësisht përpjekjeve ndërkombëtare për paqe, konfliktet mes ushtrisë dhe forcave paramilitare vazhdojnë pa zgjidhje. Të dyja palët janë akuzuar për krime të rënda ndaj civilëve, përfshirë përdorimin e dhunës seksuale dhe spastrimin etnik. Forcat paramilitare kontrollojnë pjesën më të madhe të kryeqytetit dhe disa zonat e tjera strategjike, por nuk kanë arritur të marrin qytetin e Senarit. Në përpjekje për të fituar legitimitet ndërkombëtar, ato kanë dërguar delegat në bisedime për paqen, por ushtria sudaneze ka refuzuar të marrë pjesë. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, mirëpafshim.